Më shumë se 2 vite kanë kaluar, por hatërmbetjet mes teatrifonit dhe Olsa Muhametit nuk janë zhuar. Këtë e ka konfirmuar vetë autorja e përputhen gjatë një interviste të lënë ditën e sotme. Tea ka folur më herët në një diskutim në Big Brother VIP për historinë e famshme me Andin dhe Beartin, duke theksuar se gjithçka me Andin ishte show dhe se këtë gjë e ka bërë si me shtys. Mirpo, ditën e sotme ka padur diçka për të thënë edhe Olsa, e cila në përgjigjen e saj vuri theksin tek fakti se mund ta kishte dëmtuar shumë Tean si personazh. Gjërat mes meje dhe Teas nuk janë shëshuar tamam, por kam qasjen që gjithmonë t'i respektoj dhe t'i fal. Tea vazhdon akoma dhe akuzon të tjerët për situatat që i ka krijuar vetë dhe është bërë pjesë e lojës vetë, pa drejtuar askush nga ne. Tea i di shumë mirë këto. Unë Tean mund ta kisha dëmtuar shumë si personazh, por heshta në atë kohë dhe po hesht sepse nuk kam dashur ta dëmtoj, u shpreh Olsa. Sa i përket Efi dhe Mikelës, dy ish konkurentëve të tjera të përputhen që u bën pjesë e Big Brother VIP, ajo tha se është e kënaqur me to. Jam shumë e kënaqur që Efi po del si Efi dhe jam shumë e kënaqur me udhtimin e saj. Edhe Mikela po del si Mikela, ka shkuar te ajo që është, tregoi Olsa.